Oferta më e re nga Delimano, vetëm për muajin tetor. Ju e përfitoni dry cooker ceramica me 40% ulje, nga çmimi original 4990 lek. Oferta e çon në 2990 lek. Na ndihni. Ju prezantojmë linjën e produkteve të ceramikës Delimano. Enët e reja prej ceramike që përmirësojnë çdo vakt, duke thjeshtuar gatimin edhe akoma më shumë pastrimin. Pa gërvishtje, çarja apo cifla, gatimi do t'jetë gjithë një plot aromë, i shëndetshëm dhe gjithë familja do t'a pëlqej. Sekreti është tek ceramika, formula speciale dhe teknologjia nano-ceramike shkrihen bashkë për një sipërfaqe të lëmuar dhe një lloj të dëndur deri në skajet anësore. Pothuajse asgjë nuk do të ngjitet në të, dhe me Delimano Dry Cookerin e ri prej ceramike, ju mund të gatuani, të skuqni, të pishni dhe gjithçka tjetër. Faldorezës së lëvizshme ergonomike, ju mund të përdorni enën edhe për në furrë. Dhe pasi të mbaroni, mjafton të fshini dhe do të pastrohet. Mjaft të mbytët ushqimin në vaj. Kupola unike me vrimat e dry cooker e sjell ajrin super të nxehtë. Ajri përplaset në kapak duke shpërndarë nxehtësinë për një pjekje perfekte. Dhe shikoni, doreza e kapakut prej qelçi Pyrex mban edhe lugën e gatimit. Produktet e ceramikës Delimano prodhohen në Itali. Inxhinieria e tyre gjermane dhe dizajni italian ju bën të gatuani si profesionist. Veshja e tyre e ceramikës siguron një sipërfaqe më të mirë që nuk ngjit, pa elementet toksik PTFE apo kimikatet PFOA. Dhe kjo është mirë për të gjithë familjen. Tani edhe ju mund të keni dry cookerin tuaj me dorezë të lëvizshme dhe me kapakun e mrekullueshëm prej qelçi Pyrex. Nga 4990 lek, vetëm për 2990 lek. Telefononi tani për të përfituar nga oferta speciale me 40% ulje çmimi. Mos harroni, oferta vlen vetëm për muajin tetor. Do të kursheni plot 2000 lek nga çmimi original. Telefononi tani dhe përfitoni me dry cooker. Kuzhina, dieta dhe familja juaj do të jenë gjithmonë të shëndetshëm.